Prej sot bashkësia fetare islame e Republikës së Maqedonisë së Veriut ka hapur xhamit për besimtarët pas mbylljes së dy mujore për shkak të koronavirusit. Me këtë rast, xhamit janë hapur edhe në qytetin e Tetovës dhe Rethinës, ku besimtarët kanë falur namazin e drekës duke respektuar në përpikshmëri masat e rekomanduara nga autoritetet shëndetësore dhe qeveria. Ata përpara se të futeshin në xhami për të falur namazin, dezinfektonin duart, mbanin maska në fytyrë dhe sexhade personale. Para xhamive janë ngjitur afishe të cilat u tregonin besimtarve se si duhet të sillen gjatë faljes së namazit në xhami. Në xhamin e madhe të qarshisë epër me faljes së namazit me xhamati është bashkangjitur edhe muftiu i muftinisë së Tetovës, profesor doktor Qani Efendi Nesimi, i shoqëruar edhe nga bashkëpunëtorët e tij. Muftiu Nesimi nënvizoi se është thelli bindur se besimtarët do të tregohen të kujdesshëm në respektimin e masave të rekomanduara, për shkak se çdo besimtar musliman ka një nivel të lartë kulture. Unë kam potencuar disa herë se xhamati jon janë shumë i kulturuar dhe shumë i edukuar, dhe çdo parim dhe rregull që kërkohet ata janë shumë vetëdijshëm dhe këtu në xhamin e kishim xhamatin gjithë të përgatitur. Dhe me thonë me masat që duhet, me distancën që duhet, me maskat e vënduara, me dezinfektimin e duhur, me rënditjen e sexhadeve brenda në xhami që i ka bërë këshilli i xhamis për të dhënë orientim bashkë me imamin dhe xhallarët tjetë që shërbejnë këtu. Kështu që me dezinfektimin e xhamis që e kanë bërë paraprakisht dhe me përkujdesjen kur dalin xhamati dhe në namazet tjera, xhamati janë shumë të gëzuar, shumë të lumtur që u është dhënë mundësia që të falin namaz me xhamat në xhami, pasi që këtë e kanë vuajtur brenda 2 muaj ditësh, kështu që ne në mbetemi me shpresje të falenderojmë Allahun Dhul Gjelal dhe të nëndihmoj, edhe të gjithë gjemati dhe ogjadarët tonë duke falë namazet publike, kështu kolektive në gjami, të i lutën Allahun që të shpotem sa më shpejt nga ky koronavirus. Besimtarët, pavarësisht kushteve të reja, shprehen falenderues dhe mirënjohës për rihapjen e gjamive, dhe thonë se të njëjtat u kanë munguar jashtëzakonisht shumë, sidomos tani gjatë muajit të shenjtë Ramazanit, ku shihet se me mallëngjime kanë pritur këtë ditë, theksoi imami i xhamisë së madhe të qarshisë së epër me Nasir Efendi Xhemaili. Neve mbas këtyne dy muajve të mbyllur, është normalisht që ai mallëngjim për të qenë në mesin e xhamatit dhe në xhamit tona, sot edhe u pa në xhamin tonë, edhe pse ishte një namaz i parë faktikisht dreka e sotit. Ndaj, kjo nuk ka diskutim dhe s'do mend se është tepër e mirë pritur dhe insha Allah nuk do të ketë në një penges të ardhmen që këto namaze në përgjithsi në xhamit tona të falen në formën e dur. Neve normalisht do mundohemi në maksimum që të zbatojmë të gjitha rregullat me që janë porosi dhe ato duhet zbatuar. Por duhet pasur për kuptim se ka edhe njerëz të ndryshëm dhe nuk duhet kapur për grepi nëse na ndodh ndonjë gjë e cila nuk është e këndshme. Unë shfrytëzoj rastin të falenderoj edhe muftiu dhe institucionet e Bashkisë Islame dhe të gjitha institucionet që merren me përgjegjësi edhe porosi rreth kësaj situate. Lusim Allahun Xhaleshanu që sa më shpejt të kalojmë dhe sa më shpejt të kthehemi në një normalitet në sistemin e jetës, ashtu si ka qenë inshallah. Përndryshe gjatë kësaj periudhe kur po përballemi me pandemin COVID-19 dhe masat për mbrojtje dhe parandalimin e përhapjes së virusit, ku një ndër këto masa është edhe ora policore, imamët do të udhëheqin xhamatin vetëm gjatë namazeve që janë jashtë orës policore. Ndërsa brenda orës policore, do të vazhdojnë të thrasin ezanin deri në ndonjë vendim tjetër.